Е, ти ме дуваш от цяло баща ми. Ajo është arsye që kam në nëndërësua mikur se kam kënë vetëm atë në pushimë. Së një gjënë tjetë, unë jam kënë shkullu nga Amerika. Që nga të njëtë atë mërë. Asë kam patur, se unë kam paraqit identitetin tim, kur kam bërë kontratën në 2020 në gusht, kam më kanë thanë, më ka thanë ai që ka bërë kontratën që berët me rentim, me dhenje, me banese, me qera që ma ka lyp identitetin, më ka thanë e ka shikuar me policinë e Tiranës, dhe në që shumë të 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 shumë. Që kërkohë është? Që ti sot do rish në qendër, të shumë lodhë pjallë. Ka zënë makina. Ka zënë makina, bledi? Je mirë? Je. Do të rish në Shqipëri apo në Amerikë? Së di. Ti nuk do të kthesh në Amerikë? Për që e kërë? Së kam... Për kërë kërë janë kërë shkojtë. Shkojtë janë është të shtrejtë. Kam 6 muaj që punoj, jam mësuse anglishtë, si që me tyve. Po këtu në Shqipëri, në shkolla në Shqipëri, apo jashtë? Jo, është një kompani online që merë nga gjithë botë. A, e kuptova. Prepli.com, edhe më punoj për Prepli.com, kam 6 muaj që nga të tore që jam punë që... Po që anë të kuptova? Marë e mirë, kam studentë, kam rektrisë, studentë që janë, shtu që... Në në 600 në sa klasa. Djali nuk e ka frekuentuar shkollën? Jo, e kam pasur tek shpia nga që nuk e përqenë në Shqipja dhe e kam pas që kja maj anglisht në që përse të mbas. Ja keni për mësimi vetë në Shqipja? Ja kam për mësimi vetë. Ja kam dherë nga internet i mësime që jepen për klasët e ti. Apo unë në që kina me... Falenderoj. Ok, ok.